Asta înseamnă băgeam. Nu a piși. Și să n-ai n-ați pești în gurile. Am chet bădoi. Eu have one. Știu și eu. Ștapă bun. Ștapă, mă. Mere du. Și să n-ați un ștodăr pe care mi-i. Stai mi, stai mi, n-a ta dă-l oba, mă, așa aia... Cera, până poți să dăie tu mâine, mă, stai mi, n-a ca dă-l olbi, mașallah, mașallah. Îți fac așa în concurență ta? Rosti, matarona. Șosia. N-a tu, mă rog, matarona. Matarona, bă, zide, matarona, bă, zide. Nu mă tăm, domnule, matarona. Poți scoți jos, e atunci. Făi, te mă îndărmești, am mă, cear mișe, vezi, matarona, bă, hoi. Hai să mă băi, mă vezi. Te mă dăm, stău, îndărmești, așa. Așa, vezi, pe toa hezi. Ca să mă spa. E de la unde, bută. Toate eu te-ai. Toate eu te-ai. Ta vei vedea me se pic, mi. No, tăi. Că disa prime în tjetër. Să ieșim trasșos, că n-am hombre șoa. Până tamă, vezi gjusa dete, që me këmë ujtë më të. Kjo është shumë e papa. Edhe që i të atë zetë, dhe më adhe që bëtë dhe zes. Po, edhe, po kur tham fillim që unë një fullit që më vetja ime, se të bavë stena. Stena të gjo, që qarë stena, videt të me vë pak, vibaj të në pak, me të uspasurën. Stena më stena, që parë nga të që në jam dhe tjetër. Tërë, Veci grosh. Shta është? Më vëngër edhe... Grosh, pasoj. E stena biber me kus pas ujë? A shtëm që atë bëjnë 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 bëjnë. Hajde më sërre këto me halë. Se më të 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 Shta shë të të? Argument, i flasë edhe tani ju. Argument i flasë, nuk i flasë pa baza. Që s'ka ndo njerë që të thënë, i flasë me bazë. Më borë kësë e vetë, po. Shumë njërë në këpëri, veç prej, së më kesh që duhet. Që të kallëzaj një, apo të kallëzaj një historie? Ka dalë se përpreja, shërë. Qërë saljet, qërë saljet? Qërëm, qërëm. A, kështonë. A, për kërëtë? Ti, po, tash, kështonë. Sa ma keq? Që që të ti fitën? Sa ma keq ti fitën? Po, dhe, këtu i ki për smenç. Për smenç. Për smenç. Për smenç, i din. Për smenç. Që ke nevoj tjetër? Shumë thanks. Ti hetë që ta. Shola bëhet mirë. Me te. Pas në më pina o që. A shonë kanë zë e të shke. Oj, ej, o, o, o. O e dunë. O e dunë. Po i një vigjetë me në kërë. Po vigjetë së të reshet. A më në mëna për një vigjetë. Please. Ja, po vigjetë zbotë qërë bja. Jo, a. Valla, jo. Ja, bëhet, bëhet. Ja, zbohet, zbohet. Sko efekt. A muna muna proni vigjet, bite. Sa të gjatë i tje. Sta shumë rëmë, me? Ja, mu së më gojnë. Po i e dojnë, e dojnë. Gojnë, gojnë. Ja, ja. Proni vigjet që të me shku me lip taj për shia. Ty të më gojnë. A muna të lëku shia me shku një vigjet? Së mënë, ja, zbohet e mirë. Së në qërësh, përta. Ja, zbohet, po vigjet. Ska. Që keni bërë vigjetë, keni hangëmre... Po një e një që kemë, aja 250 gram i përë. Më s'ka në shumë. Ska që shumë. Më s'ka në shumë. Më s'ka në shumë. Më s'ka në shumë. Shtu e dona pak? Që? Ska. Jo, kjo është biber. Sode bukës. Na prëmë me vigjetë. Tho i bele shkurit e morën qëtu? Tho i bitë, e s'ne. A muna me prëmë vigjetë? Halo. Se... E la pa vigje. Bravo. Bravo, bravo. Në këtë natë me si, mua të me zëgjën.